këta të dy që shifni ju këtu. Vërja prap, doktorit, se nuk kemi atë... Jo, nxirë se do të shojnë qytetarët. Po, pa tjetër. Këta të dy që shifni ju këtu... Ja, i sekund, doktor, sa të t'i kuadrojnë, se ishte e pa pritur kërë revizje. S'kishim, nuk ishim marrë. Mirë, jeshtë shumë mirë atë, po së të vi. Po vedëm, vërja doktorit për para. Ndaj për gjusë me kani, një shela shumë mirë. Kjo ishte një mizasen e pa pare, doktorit. Vërë e prapë të lutën pasaportat. Bravo. Këta të dy që shifni ju këtu... Po, tani ndaj për gjusë me doktorit këm pasaportat aty. Janë eksponentet e kërësor të uzinës më të madhe balkanike të kokainës që u ndërtuar në Xhibrak. Këtu janë, është këshu dhe më thënë, në mënyrë figurative. Ky quhet Walter Moreno, kurse ky quhet Avila Gutierrez, Kazan. Isela, mund të ndashe kranin, ta shumë i doktorin? Në fakt, zoti Zhej dhe dëdashu gjëtar, këta si janë asgjë tjetër, vetëm Ol Sirama dhe Ermal Hoxha, të cilët, kanë qenë në piqendër të ndërtimit të uzinës së parë në të madhen Balkan të kokainës. Ma inkuadroni doktorin të duhe. A y, Valteri, apo alias Olsi, kanë zjerë nga Shqipria, Gent Gjigjën, ka transportuat me 10 herë me makinen e përshtatur për transport në kokainës, ku i kam të gjitha targat këtu, kurse Nipqia e Hitlerit Shqiptar do pasurohen edhe aju me mjelin e partisa apo mjelin e barë, dhe Shqipria do inauguron të pushtetin e të ashtu quajturis rindje me tonelata kokainë.